Sot në Special One i ftuar është fotografi Burim Myftiu, ku në këtë pjesë të emisionit do të flasim për festivalet, mund të them festivalet të cilat ai edhe është ka qenë domethënë themelues i DokuFestit, pastaj ka qenë themelues i kolektivit të artit fotografik të Kosovës, pastaj kuratori i ekspozitës ndërkombëtare të fotografisë Gjon Mili e shumë të tjera. Të flasim nga pak për këto. Ose a kishe me e veçun do njërën kështu si, edhe pse kje të shtim do shta me indo, sepse po, se cila e ka atë eksperiencën e vetë. Janë foshnjet që i kryuam bashkë me entuziast, vullnetar, miqët e mi në Kosovë. Unë në fakt konkurova në ekspozitën Gjon Mili, e cila u themelua nga indjeri Naim Shala dhe Michael McClellan në Galerinë e Arteve të Kombëtare të Kosovës, dhe ishte një prej iniciativeve, një prej atyre ngjarjeve të para kryesore ndërkombëtare në plot kuptimin e fjalës. Unë aplikova, mirë po pas një kohë më lajmëruan që e kam fituar do të çmimin e Gjon Mili, dhe që nëse kam mundësi të vi. Unë nga Shtetet e Bashkuara erdha për të marrë çmimin, ndejta këtu, po qëlloj një kohë e të mërshme, kur derisa isha këtu ndodhi 11 shtatorin në Amerikë 2001 dhe rënimi i kullave binjake. Dhe edhe pse isha i gëzuar për çmim, familjen e kisha atje në Amerikë, mendjen e kisha atje, pas një kohë të shkurtu detyrova të kthehem sa më shpejt atje. Mirë po, Gjon Mili pastaj u shëndrua në një manifestim tradicional, ku dy herë me radhë më ftuan të jem kuratori i Gjon Milit, ekspozitës ndërkombëtare të fotografisë në Galerinë e Arteve në Prishtinë. Dhe me të gjithë lidhje që i kishim do të thotë me fotografët botëror, sepse gjatë luftës në Kosovë defiluan shumë fotograf me famë botërore dhe ne kishim atë oportunitet të takohemi me ata edhe pas luftës pastaj, që të rikujtojmë të gjitha ato momentet në për cilën kaloi Kosova dhe ata kontribuan do të thotë me fotografitë e tyre, sepse pamjet e para të Kosovës ishin fotografi, ishin filma. Përkundër, përveç raporteve që dërgoheshin për Kosovë, një imazh linte shumë më shumë për shtypje tek politikanët udhëhecit ndërkombëtar sesa shumë raporte që dërgoheshin, sepse raportet dëgjohen dhe harrohen, mirë po fotografia është fakt. Mbeten, nguliten në mendje ato pamje të refugjatëve, të plagosur, të vrarë, të shtëpi të djegura e kështu me radhë. Ato e bën që komuniteti ndërkombëtar të merr vendim të ndalë këtë masakër që ndonte në Kosovë në vitin 1999 nga ushtria dhe policia sërbe. Po, a keni kontakte me fotografët të uaj, e the që jeni taku dhe ka qenë një mundësi e mirë, ndoshta edhe për ju, që të mbani kontakte me ta? Po, pa dyshim. Ja, për momentin është Ron Haviv në Prishtinë. Dje e mori çmimin për kontributin e ti dhe në me fotografi gjatë periudës luftës në Kosovë dhe është iftuar nga shoqata e gazetarve të pavarur Kosovë. Nga asociacioni i gazetarve që i shpallën. Po, është janë edhe të gjithë. Endru Testa është për shembull dhëndër i Kosovës. Ai edhe u martua në Kosovë me Laurën dhe është një prej fotografe shumë të mirë i cili kontriboi shumë me fotografitë e gjatë luftës. Ne jemi edhe miq të ngushtë, unë shkoj edhe vizitoj Endrun edhe takomi kurdo që ai vjen këtu. Do thotë edhe shumë të tjerë përveç këtyre është Gary Knight, është edhe shumë fotograf të cilët kontribuan me punën e tyre. Do thotë fotografia dhe filmi e luajti rolin vendimtar në gjatë kohës së luftës. Shumë e vërtetë. Mirë, po ashtu ke qenë edhe në juri të festivaleve ndërkombëtare të filmit e po ashtu edhe të fotografisë. Po
Tani janë është fjala për përvojën time, do të fituar në mes kontinenteve dhe pastaj filloi më njëherë pas themelimit të Dokufestit, filloi një festival filmi në Tiranë, TIFF. Tirana International Film Festival, dhe ne përvojën tonë fillestare i bartëm atyre që edhe ata të fillojnë atje në Tiranë një festival të rëndësishëm. Do të thotë pastaj filluan ato kontakte, komunikime me ish Republikat e Jugoslavisë, të cilët u pavarësuan në ndërkohë, dhe pastaj ftoheshim nëpër këto komisione juri të fotografive të filmit në vend dhe region. Në Amerikë isha aktiv edhe atje, isha në antar këshilli i këshillit për arte, Arts Council në New Haven, dhe kishim ato takimet mujore për biseduar se çfarë do të organizojmë, çfarë evente kulturore, dhe atje u mundësua edhe hapja e ekspozitave të mia të para. Do të ekspozit e parë që të parën që e hapa më njëherë pas disa muajve mbasi mbriva atje, është fjala për disa slajde, sepse shtëpia ku banojsha në Prishtinë ishte demoluar dhe ato slajdet fotografike, puna ime ishte shpërndar rreth rrotull. Familjarët e mi imblodhen ato dhe mi dërguan me një pako atje në Amerikë. Me ato imazhe unë arrita të hap një ekspozit në Yale International Gallery në New Haven dhe të paraqes disa pamje të Kosovës të para luftës, njerëz të rëndomt në jetën e tyre të përditshme, të rëndomt, një jetë shumë normale, sepse Amerika kishte krijuar një përshtypje vetëm nga ato pamjet e luftës, ku dukeshin vetëm refugjat të vuajtur e kështu me radhë. Kështu që ata kishin rast në ekspozitën time në Yale të shikojnë një Kosovë tjetër. Prandaj edhe e quajta këtë ekspozit Kosova Mon Amour, që bile edhe ndodheshin situata që sharake kur afroheshin amerikanët dhe në thoshin, po ne kujtonim që është vetëm Kosova është një vend rural, nuk kemi ditur që kanë njërës të rëndomt në jetën e përdiqme, dhe thot jetë të ngritur, se nuk e dinin që ne jemi evropian, edhe jemi evropian të vjetër dhe kemi kulturën tonë, traditën tonë. Edhe jemi shumë të mirë. E ke dëshmua edhe për mes fotografive. Po ashtu ke qeni angazhuar edhe në Turqi, në IFSAK? Po isha antari shoqatës kryesore në Turqi. IFSAK është një asociacion i krijuesve kinematografik dhe fotografik të Turqisë, me emra më eminent të Turqisë, me cilët takoheshim regullisht, kishin edhe revistën e tyre, dërgonin derisa ishan unë me banim në Bodrum, dhe pastaj prej aty lindën edhe kontaktet e para me fotografi eminent turk, të cilët pas luftës arrita të sjellja, për shembull Ara Güler, një prej krijuesve më të mëdhej të fotografik, fotograf turk i viteve 50, i cili ka atë do të fotografitë e tij të Stambollit të njohura, Bardhezi, dhe është një prej fotografi i cili punoi edhe në Life magazine së bashku me John Millin. 5 vite kishin punuar bashk me John Millin ton, dhe shumë shpesh kur takoheshim me Ara e bisedonim për John Millin, më tregonte se si ishte një shqiptar mjeshtër i fotografisë, prej tij ai kishte mësuar shumë gjëra dhe se ishte shumë kokfort, që ai karakterizon e portretizon të John Millin si një njeri të përkushtuar, por kokfort, që ne edhe dim do njerë të jemi edhe kokfort. Mirë, për ndalemi tash tek një pjesë tjetër. Pse u takove në kalane prezës me Ben Blushin? Ben Blushi dije që është drejtori generali Euronews Albania, dhe po ashtu një shkrimtar dhe artist fotografie. Kush ju lidhe, kush ju bashkoj në kalon e prezës? Jo, filloj në media sociale, Beni kishte filluar të mirej me fotografi. Edhe një shoku im në Tiran, Albani, më tha, Beni tha vjen shpesh edhe interesohet për fotografi, a i bën fotografi në kone e fundit shumë, është pasioni ti i fundit pas shkrimeve. Dhe ashtu ne filluam komunikimin tonë në përmjet medjave sociale, e pas të u morëm vesh të takomi dhe
të këmbejmë do të thotë idetë tona, pikpamjet tona për fotografi. Dhe unë një ditë i shkrova, thash, jam në Gjirin e Lalësit, tha, e, unë jam në Tiranë, vish në Tiranë, jo, thash, takohemi në mes, në Kalan e Prezës, ti eja prej Tiranës, unë të vijë prej Gjirit Lalësit, takohemi aty, edhe u takuam, edhe kur Beni tha, të ulemi të pim kafe, thash, ne duhet të fitojmë kafenë, shkojmë rreth Roto, të fotografojmë pak e pastaj do t'ulem. Edhe e shfrytëzuam rastin që shkuam rreth Rotull, kalas, i bëm disa fotografi, biseduam për fotografi e pastaj edhe ulem më vonë. Dhe ky ishte kontakti ynë i parë ku ne këmbyem pasionin, pasionet tona për fotografi. Mirë po ishte edhe një befasi, sepse pas disa muajve Beni më thret me telefon dhe thot, ej Burim, unë po botoj një libër, tha. Do të nxjerr një libër. Çfarë libri, tha? Po tha me sekrete. Oh, shumë bukur. 41 sekrete. Unë kujtova që do jenë ato sekrete të kohës diktaturës. Mirë, po ishin sekrete të kohës tonë, ishin sekrete me bisedat e tij me njerëz të caktuar, ku ishte edhe Ismail Kadare, të gjithë disa krijues, disa njerëz të rëndomt, disa të rastësishëm në jetën e ti. Dhe po ashtu, një prej sekreteve ishte edhe biseda jonë në Kalan e Prezës. Pra u bëra pjesë e librit, 41 sekrete. Ishte një befasi, po u bëra pjesë e librit dhe këta shkrimtarët janë të çuditshëm, këta të befasojnë. Si do mos bëni, din me befasu, si do mos bëni, është një krijues poliedrik i cili ka shumë talente, do të thotë unë besoj që edhe ka edhe talente tjera. Mirë po, ai vizitoi Ukrainën, ishte një rast kur ai shkoi në Ukrainë për 10 orë në fillim të luftës dhe bëri disa fotografi të mrekullueshme, të cilët u ekspozuan në Kod në Tiranë në galerinë e kryeministrisë. Mirë po, është edhe një portret shumë i bukur i Zelenskit, kryetarit, presidentit të Ukrainës Zelenski. Një portret, mund të them, prej portreteve më të bukura që i kam patë presidenti Zelenski. Në gjarja me Benin ishte kjo. Tani, kom pas kohë, dëgjohemi për të këmbyer. Jeni në kontakt. Po. Mirë po, çfarë kuptimi ka fotografia për ju? Me një fjalë. Fotografia është mënyra e jetës, është mënyra e shprehurit. Dikush shprehet me fjalë, dikush me film, dikush me fotografi. Për mua fotografia është një mënyrë komunikimit, një gjuhë të cilën e flas më së miri. Fotografia është një mënyrë e jetës në të njëjtën kohë, sepse çdo sekvencë të jetës, ato vizuale, normal, i shikoj në përmjet kuadrit, dhe të fotografike, dhe gjatë çdo shëtitja apo në jetën e përdiqme, së pari fotografoj me sy, e pastaj më vonë edhe e marë aparatin dhe realizoj atë pamje të fotografuar, sepse njeri ju fotografon me mendje, me zemër, me sy, do të thotë me atë pamje që i lënë për shtypje, aparatet janë vetëm vegla teknike që e përjetësojnë një pamje vizuale. Fotografia pa dyshim që është një artë, sepse ka qenë diskutimi gjatë shekujve prej që është paraqitur fotografia është apo artë apo është vetëm dokument, kështu që fotografia sot në para auksionet botërore shiten me çmime marrëmendëse, me miliona dollarë. Një prej atyre të Andreas Gurskit kushton 10 milion dollar një print i madhë. Pa dyshim që fotografia tani është pjesë e koleksioneve dhe ekspozitat e mija që i bëj, tani fotografia është pjesë e shprejhjes time artistike, do të një segment edhe pse tani jam këthyër asaj të hershmes, në vitet të dhjetë kam eksperimentuar shumë me instalacione, dhe tani po i kthehem prapë asaj, sepse në vitet 80 ka ndodhur, do të thotë, në vitin 86, në fakt, unë aplikova për
salonin e nëntorit, që ishte një manifestim, po, që mbaj këtu në Prishtinë. Manifestim i arteve vizuale figurative në galerinë arteve, dhe unë si amator që isha dhe i panjohur për publikun, unë eksperimentoja me vitraje në atë kohë dhe instalacione. E bëra një instalacion të për të drejtat e femrave, për emancipimin e femrave, dhe ishte një këpucë e mashkulli duke e kafshuar një këpucë të femrës dhe një këpucë e anashe, një foshnje duke shikuar. Do të se çfarë ndodh. Ngjarja mes edhe ishin disa shkrimet e artikujve për drejtat e njerëzit në gjuhën angleze, disa gazeta australiane dhe kështu me radhë. Mirpo, pas aplikimit unë shkova në Bregdet për punë dhe ishte refuzuar punimi sepse komisioni në atë kohë nuk e kishte kuptuar se çfarë do të thotë instalacion si vepër arti figurativ. Dhe kishin kujtuar se unë po bëj ndonjë shaka dhe e kanë marrë si nënçmim, do të e kishin hedhur në një skaj. Profesori Muslim Mulliqi e kishte parë atë, kishte thënë çka është kjo, kishin thënë ka apliku, a din dikush edhe po luna i gare me neve. Edhe a kishte thënë po kjo është shumë interesant, diçka ndalë shikoj, edhe e kishte marrë pasaj në shtëpi, edhe i kishte thënë do të thotë atyre që kur vjen burimi me marrë punimin e vetë të refuzuar, le të vite unë në shtëpi. Bashortja, unë nuk isha aty, i thash bashortës shko shikoj e ti qëfar ndodhi me punimin, ajo shkojte në shtëpit muslimit, dhe muslimi kishte thënë thuaj burimit, ku është burimit, dhe është atje në Bregdet po puno. Thuaj burimit që të mos ndalet, do të vazhdoj punën e ti, sepse kjo është perspektiva ku do shkoj arti. Fatkesisht komisioni nuk është, do të thotë, nuk e ka kuptuar, nuk e ka marrë seriozisht aplikimin e tij, mirë po mua më pëlqej shumë, prandaj edhe e mora në shtëpi për të thënë atij që mos ndale. Prandaj dhe ja ku je sot. Tani pas 3-4 dekadave un po kthehem prap instalacionit. Ekspozitat e mia të fundit janë instalacione, jo vetëm fotografi, janë pamjet reale, objekte të gatshme, video, performanse e kështu me radhë.